Detajet e reja kanë dalë në lidhje me dosjen e ish-kreut të RH SH Servis Berberi. Nga hetimet e SPAK rezulton se nga llogaria bankare e shoqërisë Dam SHPK Berberi ka pasur akses, madje me anë të llogarisë bankare të shoqërisë Dam ka kryer mbi 150 pagesa. Këtë fakt prokuroria posaçme e ka siguruar nga një shkresë mbërritur nga një bankë në nivelin e 2 ku në të shkruet se këtë aksesa ka pasur shteta si Evis Berberi, spak thot se në përmjet një adrese të një IP-e në datat të 11, 14 dhe 15 gush 2023. Kjo logari bankare Damsh Pekë është aksesuar edhe në shtetin turk. Në datën 7 gush 2023, Evis Berberi ka dajnë nga Shqipria me charter, dhe po me charter ka hyrë në vendin tonë në datën 16 gush të vitit 2023, ku Berberi ka qënë me pushime në njënga resortet e plazheve të Turqis, si pas verifikimeve, Rezulton nga data 11 gusht e deri në 15 gusht 2023, Valter Begaj, Ervis Lami dhe Denis Rama, që kanë pasur të drejtë të kryen veprimet të klogaria Adam Shpëkë, kanë qënë brenda teritori të Republikës së Shqipëriz, pra karta e kompanis dhe logaria bankare, ka qënë akses të plot nga ana e Viz Berberit, që fakton se aji është administratori i vërteti kësa i kompanie. Si pas pak, është vërtetuar se Evis Berberi së fund minë rolin e drejtuesi të autoritetit rrugor shqiptar edhe më herët në atë të drejtorit të eficiencës e energjis, miku i ti, biznesmeni Valter Begaj dhe Ervis Lami, administratori shëqëris Dam Shpk, si edhe punonjës të shëqëris Net Group, kanë bashkëpunuar me njëri tjetrin me qëllim përfitimin e të ardurve të palishme. Konkretisht si pas pak, Evis Berberi duke që në pozicionet të tjela drejtuese Ka marrë nga shëqëria Net Group, që është përfituese e prokurimeve publike e gjatë kohës që a ishte në kryet të autoritetet kontraktor, përfitime të paregulta monetare të fituara në mënyrë të tërthort në përmjet shëqëris dam shëpëkë të kontroluar prej ti.